Arbana Osmani dhe Eduard Grisha kanë kryerëzuar dashurinë e tyre. Çifti u martuan në Toskanë e Italisë në një privatësi të plot, ku nuk lejoi as fotografimi dhe as publikimi në rrjetet sociale. Këtë gjë ja kërkoi vetë Arbana dhe Eduardi të ftuarve, mirë po fustani moderatorës duket se është zbuluar. Marcella Lati, mikeshë të çiftit, ka zbuluar një detaj nga fustani I Arbanës. Ajo ka zgjedhur për ditën e saj speciale një fustan nga zohir, murat, stilisti I famshëm I yjeve.